Faleminderit shumë që jeni ardhur dhe inshallah e kena një ditë me shumë lumturi. Dielën më 6 gusht në një nga zonat e parkut Mississauga Valley në qytetin e Mississaugës në Ontario, Xhamia Shqiptare e Torontos mbajti piknikun e përvitshëm veror. Merrnin pjesë antarët e xhamisë me familjet e veta dhe të ftuar të tjerë. Shpenzimet e kësaj veprimtarie, përfshirë ushqime të zgarës dhe pijet jo alkolike, mbuloheshin nga buxheti i xhamisë me mbështetjen e disa sponsorëve. Sa i takon të rinjve dhe fëmijëve, ata u përfshin në lojra të ndryshme deri në orët e vona të pasdites. Në vazhdim një reportazh i shkurtër me pamje të marra nga kameramani i pasqyrës shqiptare Toni Lena. Në emrin e Zotit Mëshirues Mëshirbërësit, ju përshëndesim juve pasqyrën shqiptare dhe gjithë shikuesit tanë. Jemi këtu në piknikin e organizuar nga Xhamia Shqiptare në Toronto, gjithsesi Këshilli i Xhamisë dhe Imami. Po kalojmë për mrekulli dhe besoj se edhe xhamati ynë edhe shqiptarët në përgjithësi kalojmë për mrekulli. Është ky një piknik tradicional që e organizojmë ne çdo vit si Xhami Shqiptare. Kësaj radhe kuptohet, sikur se edhe herave tjera, por kësaj radhe pak më special, dhe më thonë ushqimi e pije, gjitha këto janë falas, kuptohet i shoqëruar me disa edhe prej lojrave që do të organizohen këtu, dhe shpresoj se me të vërtet do të kalojmë një ditë shumë të mirë, duke pas parasysh edhe prezencen të kënaqshme të xhamatit tonë i cili ka ardhur këtu, prandaj urime, e gjithmonë të bashkuar e të gëzuar qofshim inshallah. Faleminderit shumë. Unë jam Riad Avelar e Kanada. Unë jam mes përshor e East York Club. In the future, unë e du me lutë për Kosovë. Faleminderit shumë krej gjëmatit që jënë ardhë këto. Është një ditë me shumë knaqësi. Jënë për afërsisht një 300 njerëz që jënë ardhë sadë. Edhe faleminderit shumë prej Ahmet Hoti që i ka dhënë pleskavicat për sonte. Unë jam arkator i xhamisë Dardan Emini, po du pak me fol për komunitetin ton. Shoqër prej Zotit e kena pas një ditë sot shumë të mirë me kohë, me njerëz që janë ardhur, edhe që shumë janë nëpër Kosovë, Maqedoni e Shqipëri, po apet shumë kena pas sot që janë ardhur e kemi planin çdo vit me bë një piknik kështu, me ditë vlerën e njëni tjetërit i komunitetit tonë. Se kështu rina bashkë, folëm, knaqëm bashkë, nuk e hupëm kulturën. Se mos mi bo këto senet, jemi shumë largë prej vendit tonë në Evropë, është shumë kalaj me hupë edhe traditën, edhe fejnë, edhe gjuhën. Si vjetë shumë mirë ka shku, inshallah tjetërin vit vinë edhe ma shumë njerëzë, edhe komuniteti kështu forcohet. E na dojna me bo komunitetin matë fort, sepse sen i por, po dojna një xhami matë madhe me ble, ishala. Normal kena fol për këtë sen mati, se jemi shumë mati në anet, shëqër prej Zotit e kena pas mundësit me pas venin ato, po jemi rrit me numër shumë, jemi këtë vjet e kena thyrë rekordin për antarësin, për para akon 1400 njerëz.
inshallah deri fund vitit po dojna mas pakti 1800 mi bo, po që dan zoti mujna edhe 2000 mi bo. Antarësia është vetëm $50 në vit për çdo antar të familjes. E këtë antarësi nuk është diçka që është shtrejt se mëti nuk o rrit, po na jep mundësi me mojt xhamin, me pos hoxhën më të mirën që e kemi në kanad. Bashkë me xhamatin. Ma i mirë normal. E edhe me mojt xhamin që e kemi, po normal edhe jemi tu dasht me pas ma shumë pare për me këshyrë vendin me ble. Tash normal shumica njerëz nuk janë ma në gjenën e net, po janë ma shumë në Mississaugë. E ato e kemi në plan me ble një xhami që është ma ofër të njerëz. O konë tash ka gja fështirë për shka Covidit, këto dy vjetë për para, po shëqërë prej zotit tash e kemi fillu më këthy prapë, me pas takime ma shumë për Ramazan, për këto piknikë, për edhe darkën e bajramit, mas bajramit. Shumë mirë jemi të shku besaj, e shala veç ma mirë, tash normal është kërkesa prej bordit është, veç do njëri me jep pak ma shumë me rëndësi, pak ma shumë punë të gjamia. Nuk jena nevoj gjithë me punu me dorë, po me pare, me në donacion, në lejon neve, tani bordi edhe tjertë, me po punën që duhet. Faleminderit shumë, inshallah shifemi në tjetër piknik ose tjetër dark, tjetër Ramazan krejt bashk, edhe është mirë krejt me familje, me fëmi, me pru, se tani qështu mësom, qështu e mojna komunitetin, qështu e mojna traditën shqiptar, qështu e mojna fejen. Se mësë mi pru fëmi të kështu, krejt kanë mu haru. Është puna jonë me bo këtë sen, me mojtë këtë sen, tani fëmi të tonë me mojtë njëtë.